environment që kam fe kur fitoj Messi. 23.000, 22.900. Jan perlat vën 16.800 pound, ë. I tani do ju tregojm ujin më të lirë të mundshëm. Ta bëri mami dhe marrim kamerën tani. A ka? A ta bëgo. Si ju atë? Përshëndetje të gjithëve, mirë se erdhët në Vlogmas 19:20, që të kapim ritmin e datave tani. Nuk e di a kuptohet, po sot kam fjetur deri në orën 10 në mëngjes. Edhe është ndjesia më e bukur në botë. Qëndroi Erioni me fëmijët, edhe unë pushova fjeta gjumë. Ndjes nëse nuk kam dritëqim të mirë, se nuk e kam dezur ring lightin, po sepse nuk dua të vonohem shumë, se më presin, kanë dalë që sa të vendosin koshat e makinës edhe të ndezet makina, të bëj Rioni dhe automatjet e energjisë. Jo t'i bëj, thjesht t'i bën foto dhe i dërgon të kompania ku jemi në dy vende, kështu që thash po bëj hapja non këtu, se jemi nisur të dalim. Edhe, me këtë rast, do ju tregoj edhe faktet se kemi shumë pa lexuar, kështu që do filloj pa humbur kohë. William Shakespeare kishte një mallkim, le të themi, të gdhendur tek guri i varrit të tij, që të parandalonte hajdutët e varrezave, le të themi, që të vidhnin eshtrat e tij. Shumë interesante. Do me thënë nga frika, ata nuk do t'i afroeshin varit, sepse kishin frikën ati malkimit. Nëse ju hani tre karota të mdha gjdo dit për një kohë shumë të gjatë, për një periudhë kohë të gjatë, trupi juaj prodhon shumë beta karoten, edhe lëkura juaj, no, mund të kthehet në portokalli. Wow! Këtë ja i ka ndodhur, dhe më thëna i ka ndodhur dikujt në botë kjo, po me sa duket, mund të ndodhi. Roeli ha shumë karotat, po nuk, jo ka shumë, jo gjithë të ditë, jo ka shumë, dhe më thëna. Okej, në 1923-shin, kalorësi, Frank Hayes, nuk e di nëse e lexoj mirë, fitoi një garë, pavarësisht se ishte i vdekur. Ai psoi një atak në zemër në mes të garës, por trupi i tij qëndroi aty derisa kali kaloi vijën. Wow. Shumë gjë e veçantë kjo. Ta mbaroj dhe kafe në ndërkohë. Edhe i shikoj nga dritarja se çfarë po bënte makina. Shumë interesante kjo. Magma është kaq e dendur sa nëse bie në një vulkan, ke më shumë mundësi që të notosh sipër derisa të shpërthesh në flak. O zoti më. O zot. Letë mos e mendojmë këtë gjë. Ndërkohë për dhuratën, besoj që brënda javës dhe jetë gati për Dejan që fitoj, sepse kam komunikuar me të në Instagram, kështu që kur të jetë gati, do t'ju atregoj dhe ju me video edhe kur t'a marri edhe Dea edhe Vedihana kapuqin për djalin. Atëherë, do të duheshin 1.2 milion meri mushkonja që të thithnin, si me thënë, se cila një herë për të tharë të gjithë gjaku në një trupi mesatar të njeriut, o zotë ma. 1.2 milion mushkonja, po na umblodhëm të gjitha, marrëm fund. Tjetra, është një kompani e cila mund t'i përfshi eshtrat tuaja në një fishek zjarë. O, zoti ma. Nuk e di, duket që shumë interesante të shikosh eshtrat
e dikujt që të shpërthejnë në qiell. Mund të ketë njerëz që e kanë këtë dëshirë. Në shekullin e 19, një puntor si quhen këto të trena të hekurudhe, po them, me emrin Phineas Gage, ju përplas një hekur në formë kalami, një hekur i madh, po them, rreth kokës së tij, duke shkatëruar pjesën më të madhe të pjesës së majt të lobit frontal të trurit, dhe akoma arritit mbijetonte edhe për 12 vite. Wow. Çfarë fati që i ra ai hekuri dhe çfarë fati që jetoi edhe 12 vite të tjera. Kanë disa bretkosa druri të drunjve, nuk e di, në Alaskë që mund të shkojnë, mund të rinë pa urinuar për 8 muaj. O zot, sa gjëra kemi për të mësuar nga gjallesat e gjithë globit. Ndërkohë sytë mia nga makina. Sa të mbaroj erioni matjet, unë lexoj të gjithë të tjera. Në Buenos Aires, në 1983-shin, një qen ra nga dritarja e katit të 13, edhe patashur, si me thënë, ose rjedhimisht, vrau një grua të re që po ecte në rrugën poshtë, sa gjëna. Nuk thot gjë nëse qeni ngordi ose jo. Kërkova pak se çfarë ishte kjo, është një kacabu, një lloj bubureci gjigant, që mund të jetoj për disa javë me radhë, edhe pse i këputet koka. Bol lexova tani për sot, do marr çantën, do vesh këpucët. Edhe do iki, do marr edhe këtë, jo. Shalin, edhe ku e kam lënë çantën këtu. Po fik edhe dritat e pemës, se nuk i lëm ndezur kur dalim nga shtëpia. Edhe të tjerat. Këtë të koridorit pastaj fik kur të dal. Tani, flokët e mia nuk janë në gjendjen më të mirë, se nga dushi mbrëm kishin zënë shumë keq, kështu që dhe i baj të kapura. Kam vishur këtë fustanin që është i trash, nuk është shumë ftohtë sot, po prandaj vesha këtë pardesyn që është gëgja e hollë, po që të mbron nga era e kështu, edhe më pëlqen shumë sepse është shumë e gjatë, do më thënë arrin deri te këto qizme të shkurtra. Edhe nuk është se kanë ngjyrë identike, po ngjajnë gjë, kështu që ka edhe xhepa, edhe duket shumë mirë. Do vendos edhe shallin. Nëse do jetë tot olej. Vuraj edhe çantën, edhe ta mbyll pak këtë. Edhe shikoni pak sa bukur duken këto të çanta, se po e filmoja kështu. Janë kaq të lezetshme, edhe besoj se shkojnë me të gjitha çantat, jo vetëm me këtë. Po sidomos nga që është gold kjo, edhe gold kjo. Duket shumë, shumë e bukur. Edhe shumë cute. I kam tani. Fikim edhe dritën. Edhe... Okej. Okay. E provojmë. Gjithmonë e provoj se kam fit se harë. Ndërko kjo, është ajo dera që ka ato sahat brënda. Që materioni ato të energjisë. Edhe është edhe një derë poshtë, po unë së kam bërë asë një herë, kështu që hajeti. Sot e kemi kohën me shi, shumë shi, po ne do shkojmë të marim ujë të një supermarket dhe do të rëgoj atje rrugës. E kanë nxjerë makinën dhe e të bërë me nerva. Mos qaj, Lesi, mos qaj. Është edhe koha me shi. Waiting for Perry. Tani, ne do vërtetojmë mos shprehen popullore që thonë mos bëj kur premtime kur je shumë i lumtur. E di. Tani ne do ta vërtetojmë. E mban mend se çam the kur fitoi Messi?
E mban mend? E mban mend e kam regjistru bisedën. Që ta dini, po Alina, jo prit një minutë, sa të sparkojmë Alina. Që ta dini, kur fitoj, opa. Kur fitoj Argentina, se Erioni është me Messi në tifoz, shqyrë zotit që fitoj, se kushe disi të ishte, po mos ishte fitu. Prit Alina, edhe më tha, oh, sa i lumtur që jam, do shkojmë një ditë diku ku të doni ju, edhe do bleni çfarë të doni ju. Edhe tani ne po si e the kam të regjistruar. Edhe tani ne po vërtetojmë atë shprehjen që thot mos bëni premtime njerëz kur jeni shumë të lumtur se nuk mbahen. Tani, imagino edhe nuk është se jemi të nej dyqan kësho, e? Hiqe, Alina, hiqe. Në base nuk rrim se nuk ka parkim, e? Ajde, do presi mërë 5 minuta, ja po ikin shumë njerës. Kemi ardhë që të marim uj, imagino, po këtu ka dhe gjërat e tjera për të marë. Edhe mund të zgjedhim. Po ju të dy, snowman. Ku është Alina? Ulu mami të lutem, ulu të lutem, se nuk kemi parkuar akoma. Po ti bukuroj që ku jeti. E shiko që na ka prem të babi, do blem të tren që të duam. Juhu! E pula të blejme? Emi! Rëli nuk dërzohet. Sa mirë tani që është rritur Alina, që smarim karotë, vetëm letrat lagura dhe çanta, kur jemi për kështu, për shpejt. Se kur jemi për më gjatë, marim çantën. Ska më borë, sot ka rënë shi. Sa njerëz që pas. Ja, për shembull, dhe këtu mund ta zgjedhim dhuratën që duam. A i kërën në i hërës? Shiko ka edhe piano, edhe kitarë. A i kërën në i hërë? Dhe marrësh. Shumë atyku. 180. Sigur dim t'i përdorim të vejtat muzikore. Jo nuk më pëlqen ajo. 400 pound. A pëse do të më marrësh dhuratë? Sa herë që vim këtu i shikojmë gjitha këto me radhë. 800. Jo, faleminderit. 800 mund më marrësh kamerën. Nuk dua varse. Prit do ju të regoj. Ku janë ato që janë? Ja, kjo është 3900. E bukur ama. Po prapë 3900. Kjo është 4200. Serio, nuk po bende një gjë. Ja dhe ca unaza, 4000 e lartë. A ikim, mos humbim koko tani. Në 4000 e 16 se është bashkë me taksën. Bashkë me taksën shkon 16800 pound. Janë 23.000, 22.900. Janë perlat vërteta, o Erion. Nuk prishën të ato? Jo, nuk prishën. Këto normal që nuk prishën, po... Hajde, ikim. Shëndet. Priti njërë të së dhe i marrë me rallë. Sa të buta që janë këto. Edhe nuk qënë kanë shumë shtrejnë.
por nuk na duhen. Edhe këto janë shumë të lezeqme. Edhe jastik. Shumë të bukur. Edhe këto shkojnë shumë me çdo lloj ngjyre. Shumë të bukura. Ja, kjo është shumë e bukur, Roel. Të pëlqen? Jo. Nuk të pëlqen kjo? Okej, shko thuaj babit se të pëlqen kjo këtu. Se të pyeti babi, po ti nuk e dëgjove. Me çfarë janë këto? Me superhero, me motor, me gjëra? Po. Erion? Thuaj, come back, please. Kjo nuk është edhe shtrenjtë, kështu që edhe mund të merre. Shikoj edhe këto Lego të sa të bukra, po janë për 8 vjeç e lartë. Kush i pëlqeu ky libri, me siguri? Jo, këtej s'ka më për goca, andej ku ishi ty. Shumë të bukra dhe këto makinat këtu. Janë thjesht lodra, s'është se bëjnë ndonjë gjë, po. Çfarë është kjo? Oh, s'pas ke zgjedhur çmim fare, Alina. Nuk pas ke zgjedhur hiç. Të pëlqen ajo, moj? Këto janë nga filma, ti duhet të shohësh dhe filma. I pëlqen Alinës këto? Të pëlqen kjo bukuroshe? A ta marim? Po ku ta vendosim më në shpi? Ta ndrem? Ku ta vendosim në shpi? Oh! Prit, prit që do e zgjedhim një herë, duhet ta vendosim? Shiko se ka edhe të tjera. Të pastromomi sa e but. Edhe kjo e bukur është me telekomand kjo? Po duhet shikosh, a mos do që ta ndryshosh? Do të mbash atë që zgjodhe? Okej. Okay. Kjo është që t'lozin dy veta, dy telekomanda. Hajde, shikojmë dhe këto të tjerat. Shikoj dhe kjo që është... Ajo, thashtë se ishte... Tej... Qa janë këto? Mësula. Sa e mirë kjo. Mos të marri mami dhurate, sot nuk je sjell shumë mirë me mamin ti. Edhe kjo është shumë e bukur për dhuratë. Për shtërvitje është kjo. E do dhuratë tjerë janë atë ta marrën. Qenë ka pak si shtrejnë për pak. Sa të bukur këto koshat. Shumë të bukur. Roel, jam këtu. Shumë të bukur. Vetëm se është 100 pound, një kosh. Edhe se dia, ka gjë këtu brënda poshtë? Imagino vetëm këto që janë sipër edhe koshi. Shumë i bukur. Ma bëj mua. Tort është kjo. Duken të mira. Apo? Sa të mira edhe këto. Se duhet të kalojnë nga kjo anë. Këtu edhe mund porosisësh torta, a? Happy birthday! Ja, Roeli, vitin tjetër të e ketë me dinozaur. Shikoj këtë torta në Roel? Oh, bo, bo. Sila. Edhe kjo që është në parë. Je i lumë të rëse më rrë dhurati, kërse unë dhe Alina s'kemi marrë dhurata koma. A do marrim në të dyja? O, drita ime. Po shpirti, mami, shtetë. Po nuk do frëmë qërinë, se nuk është ditë lindje. është ditë i ri, dë ndesin fishe gëzjare. Më
Ngrihuni të dy, 1, 2, 3. Ulej. 1, 2, 3. Bum. Erdhëm te uji. Tani do ju tregojmë ujin më të lirë të mundshëm. Është 3.90 bashkë me taksën, ë. Edhe shikoni sa shishe ka brënda. Ka shumë, 40, ë. Bravo, këtu e kisha e s'po e shikoja. Edhe është shumë i lirë. Shumë që më s'dishme, ë. Për këtë vit. Do thoni ju, po shumë i lirë dhe mund tjeti keq, po të pak të në aromë klorë nuk mban, kështu që... Po edhe shishet janë të riciklushme, kështu që prandaj mund tjetë edhe me qmim kështu të lirë. Jo, nuk do paguajmë. Sa më erë në ju gjërat që doni, do të paguajmë ne. Sani babi pa. Si thonë, s'do të binte në barka jo. A që shtrejnë. Është 500 bashkë me takse, në? Se unë shikoj për herat të qmimin, 527. Akoma jo, nga dalë Alina. Ja që farë mora unë me që fitoj mesi. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Ku kemi ardhur, Roel? McDonald's! Me që ka fituar Messi! Let's go, let's go, let's go! Let's go, let's go, let's go! What is this? Mos e shtyp? Tani do të marrë degën që ka marrë. E shtyp? E u ndua me. Mund të heqesh edhe ti. Kush e gjen babin i pari, kush e gjen? Unë e gjeta, ja ku i ka këmbës. Shiko, shko ja Nina. Rada Roelit. Mami, duhet ulesh, jo është ta, se e motër të kokës. Ullu Rael të lutë mirë. Fitoj babi. Jo, ata përkër. E kam të filmuar. Shumë Po, ma bërë. Tani këto janë tonat. E përkër, papi. Wow! Si që që dina. Wow! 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 Mund të vendosim të pema këtë. Ok? To sa kanë bërë 20. The same one. Po se dinë edhe këto që ziheni ju, po t'jenë ndryshe. Tani kike këto large. Të kanë gëtë. So yummy. Oh my
Se duha ti? Bash? Më trego çfarë të ndodhi këtu. Si e kishe kokën. Është një super kohë me shi. Tani unë për dhurat që fitoj Messi mora shishën e verës. Po gjithsesi, kaluam bukur, kështu që do e mbyll sot këtu vlogmasin edhe shihemi në vlogmasin e radhës. Miropafshim.